Selam aleikum miq. Vazhdojmë prapë sot me pjesën e bisedave që kemi nisur prej disa javësh tani më për historinë e Islamit në Shqipëri. Sot në këtë ditë me diell, data është 27 janar 2019. Po vazhdojmë me pjesën e 12 të leksioneve mbi historinë e Islamit në Shqipëri. Po flas këtu nga Tirana. Është një ditë me diell, diellin e kam përpara meje. Për ju që na shikoni nga vendet nordike, e kuptoj që ndoshta do keni zili kohën e mirë që Allahu na ka dhënë ne këtu në Shqipëri dhe më saktë në Tiranë. Vazhdojmë atëherë me leksionin, duke qenë se shumë prej jush më janë ankuar në videot e tjera që kam patur problem me videot e mia për shkak të zërit të ulët, zhurmave që dëgjonin e tjerë, duke qenë që këto leksione bëhen me një telefon Samsung. Më në fund sot jam sajuar, domethënë, duke lidhur një kufje telefoni dhe me këtë kufje shpresoj që të keni një zë më të mirë se sa në radhët e kaluara. Tani, sikur folëm në bisedën e kaluar, viti 1967 përbën atë klimaksin e luftës kundër Islamit në Shqipëri, por jo vetëm, por edhe ndaj feve të tjera. Regjimi që komunistët shqiptar me nënkrye Enver Hoxhën konsoliduan në Shqipëri pas luftës së dytë botërore, i dha më në fund dorë, apo i dha më në fund fuqinë e duhur regjimit shqiptarist komunist shqiptar që të bëj apo të realizoj pak a shumë atë sloganin që rilindja hodhi me Vaso Pashën, sipas të cilit shqiptarët duhet që të distancoheshin nga feja, pasi sikur thoshte Vaso Pasha, feja e shqiptarit është Shqiptaria. Pasi konsoliduan pushtetin komunistët, sikur tregova në bisedën e kaluar, ata shkatruan infrastrukturën e dërmuar të mbetur të Islamit në Shqipëri, caktuan si hoxhallar në KMSH agjentët e tyre në komunitetin musliman, dhe ky ishte institucioni i vetëm, domethënë, që kishte ngelur në një farë mënyre për të administruar jetën fetare në vend. Në vitin 1963, sikur përmenda, Partia e Punës nisi një aksion total për konfiskimin e literaturës islame, sidomos atë me gërma arabe nga muslimanët shqiptar. Dhe në këtë, pra në një farë mënyre, komunistët arritën që të implementonin në mënyrë totale fen e shqiptarisë mbi shqiptarët, të cilët ishin një popull me shumicë muslimane. Sikur përmenda në leksionin e kaluar, xhamit kur u mbyllën në Shqipëri dhe të qetë, sikur përmendte Enver Hoxha, u mbyllën nga vetë hoxhallarët. Ishin hoxhallarët dhe baballarët apo dervishët kujsling me regjimin komunist, ata që kishin në dorë drejtimin e komunitetit musliman Sunni dhe Bektashi, që kuptohet ishin bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit, personat që arritën dhe mbyllën vetë xhamit dhe teqet e tyre dhe ja dhuruan çelsat e tempujve të Zotit vetë Partisë Komuniste. Ali Basha, që kam përmendur më herët, historian,
dhe djalë i Musa Ali Elbasanit, që kam përmendur në radhën e kaluar, në një nga librat e tij mbi historinë e Islamit në Shqipëri, përmend një fakt interesant. Përpara se Partia e Punës t'i merrte dhe t'i mbyllte vetë xhamit në Shqipëri, sikur Enver Hoxha përmend në ato fjalimet e tija, ishin vetë hoxhallarët ata që kërkuan mbylljen e xhamit. Ali Basha në një nga librat e tij ka prodhuar një shkresë e cila i është dhënë klerit musliman në Shqipëri në 18 shkurt 1967 nga vetë kryetari i komunitetit musliman të kohës, Sulejman Myrtaj. Kam patur rastin të flas me djalin e shoferit të Sulejman Myrtos, dhe ai më ka thënë që ky Sulejmani ishte një pianec që ndërsa në një kohë ishte kryetari i komunitetit musliman, në anën tjetër mbante rakin aty dhe pinte. Megjithatë, të dalim tek dokumenti që Ali Basha ka dhënë mbi qarkoren që Selim Myrtaj i jep të gjithë klerikëve musliman në Shqipëri në 18 shkurt 1967 dhe me këtë qarkore 1967 dhe me këtë qarkore i kërkohet hoxhallarëve që dhe besimtarëve që të dorëzojnë xhamit e tyre ndaj Partisë Punës së Shqipërisë që sundonte vendin në atë kohë. Hoxhallarët urdhërohen që të heqin çallmat dhe xhybet e tyre. Kërkohet që të ndalohet thritja e azanit, ndalimi i veprimtarive fetare në përshpira dhe tjere tjere. Në komunikatën në fjalë, ndër të tjera thuhet: Këshilli i përhershëm provizor i komunitetit musliman, në mbledhjen e tij të jashtëzakonshme, mbasi analizoi çështjen e uniformës fetare të klerikëve musliman, si dhe disa çështje të tjera që kanë të bëjnë me komunitetin musliman, erdhi në përfundim dhe vendosi: 1. Heqjen e uniformës fetare. Të gjithë klerikët zyrtar dhe jo zyrtar që varen nga komuniteti musliman, mbasi nuk porositet as nga feja islame, ata duhet heqin uniformat e tyre. 2. Të gjitha faltorët dhe tyrbet të vihen në dispozicion të popullit kurdoherë që shihet e nevojshme. 3. Xhamit të hapen vetëm për ditë xhuma dhe festat zyrtare. 4. Ndalohet kategorikisht personeli zyrtar dhe jo zyrtar që të kryen veprime fetare qoftë në xhamia ose në shtëpi, si këndime me vludesh, hatme, teuhide, këndime në përbarreza dhe të tjera dhe çfarëdo lloj këndimi tjetër për sëmundje. 5. Heqjen e thirrjes së azanit në minare ditën e xhuma. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë kryetari i komunitetit musliman, Haxhi Sulejman Myrtaj. Pra, nga kjo qarkore çfarë kuptojmë? Kuptojmë që pushteti që komunistët themeluan në Shqipëri në vitet 60 ishte aq i fuqishëm sa që ky pushtet arriti që të marri edhe vetë udhëheqësinë e komunitetit musliman dhe ishte vetë kryetari i komunitetit, i cili i kërkon hoxhallarëve dhe besimtarëve që përveç xhamive që ishin mbyllur dhe hapeshin për ditë xhuma, po edhe për ditë xhuma ndalohet këndimi i azanit dhe urdhërohen besimtarët dhe hoxhallarët që xhamit e tyre t'ja japin pushtetit popullor apo Partisë Punës së Shqipërisë apo vetë pushtetit që kishte Shqipëria në këtë kohë. Viti 1967 përbën një vit nga më të errëtit në historinë e shqiptarëve, por edhe popujve të botës. Zoti Allahu i tregon muslimanëve në Kur'an për popuj sikur Jexhuxh Maxhuxhët, të cilët i shpallën luftë Zotit. Në historinë e qytetërimeve njerëzore, qytetërimet kur janë ngritur mbi fe. Por në pak raste në historinë e njerëzimit, ne mund të gjejmë barbarizëm
të këtill sikur ai që ndodhi në Shqipëri në 1967-ën, kur komunistët u quan kundër fesë, i shpallën luftë Zotit, dhe shkatrojnë tempujt dhe Shqipëria me kushtetut shpallet një shtet qafir apo shtet ateist. Viti 1967 përbën kulminacionin e luftës që Partia e Punës së Shqipërisë në emër të komunizmit dhe shqiptarisë i deklaron fesë në Shqipëri. Nuk u sulmua vetëm feja islame, u sulmuan edhe fetë e tjera, sikur katolicizmi, ortodoksia dhe çfarëdo lloj besimi në Zot. Regjimi që komunistët ndërtuan ishte një regjim nacional-komunist. Domethënë, Enver Hoxha në një farë mënyre është vazhdues i rrugës së rilindjes, i ideologjisë shqiptariste të rilindjes, ideologji e cila mbështetet mbi laicizmin apo katolaicizmin që quaj unë, laicizmin katolik, dhe e gërshetuar me ide ekstremiste që mbështeten mbi mësimet e jakobinizmit dhe masonerisë frank-masone. Enver Hoxha, si një person i cili ka jetuar në Francë dhe ka mbajtur lidhje me lozhën e Orientit të Madh derisa vdiq, derisa ka qenë biles edhe kur ka vdekur, mjekët që u kujdesën për Enver Hoxhën ishin francez, edhe duhet ta theksojmë këtë, domethënë që nga momenti i krijimit të shtetit shqiptar me kongresin e Lushnjës sidomos, lozha e Orientit të Madh, masoneria, është kujdesur gjithmonë që krerët e shtetit shqiptar, por tani edhe në Kosovë, domethënë, tjenë njerëz që në një mënyrë apo në një tjetër kanë patur lidhje ose me agjenturat franceze, me spionazhin francez, ose me lozhën e Orientit të Madh. Për këtë arsye, nëse shikoni me vëmendje, shumë nga presidentët shqiptar apo kryeministrat, që nga Enver Hoxha, te Sali Berisha, te Aleksandër Mojsiu, te Edi Rama sot, te Recep Mejdani, në një formë apo në një tjetër kanë patur lidhje me Francën. Dhe shumë prej këtyre kanë qenë në një formë apo në një tjetër të lidhur me lozhat masonike të Orientit të Madh. Dhe biles dje po shikoja një video, e kishte botuar një faqe në YouTube që quhet The Osmanlit, një dëshmi të një mjeku francez i cili kishte ardhur në Shqipëri në momentet e vdekjes së Enver Hoxhës dhe ishte kujdesur për Enverin, edhe tregonte që në kohën kur ka vdekur Enver Hoxha, në një kohë që Shqipëria ishte totalisht e izoluar, pati disa qindra francezë që kishin ardhur në Shqipëri që ta vizitonin Enver Hoxhën dhe ta shtinin në varr. Kjo tregon një farë mënyre lidhjen që Enver Hoxha ka patur me Francën, me masonerin, frank-masonerin e Orientit të Madh, dhe me idet psikopate që Franca republikane ka zhvilluar që prej kohës së revolucionit francez, kur masoneria franceze u qua kundër Zotit, kundër kishës katolike, kundër mbretit, dhe nisi këtë procesin e nacionalizmave ekstremist në për Evropë, sepse duhet të theksojmë diçka që nacionalizmi është një ide që ka ardhur nga masoneria, kush lexon fjala bie filozofin e madh të revolucionit francez Ernest Renanin, ka një ese ai me titull Çfarë është kombi? Dhe në atë ese çfarë thotë Renani, pasi jakobinët kishin shkatruar kishën, kishin vrarë mbretin, kishin shkatruar, vrarë priftëri e katolike tjerë, thot tani thot që e shkatruan fetën, kemi nevojë për krijimin e një feje të re, thot. Dhe feja më e mirë thot që njerëzit kanë qef që të besojnë, është besimi në të parët. Edhe kështu francezët shpikën kultin e të parëve, adhurimin e të parëve, ideologjia nacionaliste franceze shpiku kultin e galëve, thoshte ne jemi pasardhës të galëve, shpikën kultin e Jeanne d'Arcut e tjerë e tjerë.
Dhe gjitha këto kulte që u shpikën nga masoneria u bën një farë mënyre që të ndalonin francezët nga lidhja e tyre me Kishën Katolike, me Vatikanin. Ideologjitë e masonerisë franceze u morën pastaj në gjitha shtetkombet që u formsuan në Evropë pas revolucionit francez. Në Itali kemi Garibaldin, Mazinin, që ishin gjithë mason, dhe Italia moderne u krijua në luftë kundër Kishës Katolike. Dhe idetë e masonerisë nacionaliste, domethënë, u morën edhe nga intelektualët mysliman, ku më pas ne pam krijimin e këtyre shteteve kombëtare myslimane, si u kemi krijimin e Shqipërisë, e Turqisë me Ataturkun, dhe e këtyre republikave arabe që u krijuan në përlindjen e mesme. Megjithatë, dalim tek puna e shqiptarëve. Në 1967 ne kemi regjimin komunist shqiptar që mbyll në mënyrë totale objektet e kultit, feja ndalohet dhe shqiptarët gdhihen në xhahilia apo në kabilia. Personat që janë familjar fjalëbie me historinë e krishtërimit apo islamit, domethënë me predikimet që kanë bërë profetët. Profetët e Allahut që nga Mojsiu apo Musai, Jezu Krishti, Muhamedi, kur kanë predikuar në popujt me të cilët ata janë ndeshur, me regjimet që ata janë ndeshur, mesazhi i profetëve ishte që njerëzit duhet i kthehen Zotit, gjithë njerëzit janë të barabartë para Zotit. Dhe me çfarë janë përballur profetët, janë përballur me kultin e individit. Për shembull, në kohën e Mojsiut apo Musait, ne mësojmë në Bibël, Teurat apo edhe në Kur'an, se si Mojsiu u ndesh me faraonin. Faraoni kishte krijuar atë kultin e vet, thoshte unë jam i pari i Egjiptit, unë jam Zoti më i lartë. Dhe kishte krijuar këtë elitën sunduese egjiptiane, e cila i shtypte bijtë e Izraelit. Jezu Krishti gjithashtu kur predikoi mesazhin e tij në Palestinë, u përball me elitat e saducejve dhe farisejve që të cilët gjithashtu kishin ndërtuar atë kastën, atë kultin e tyre, dhe thonin që ne jemi racë e zgjedhur, ne jemi superiorët, ndërsa të tjerët janë kot, janë garbage, janë plera. Edhe nëse lexojmë Ungjillin, mesazhi i Jezu Krishtit kush është? Për shembull, nëse lexojmë historinë e Samaritanit të mirë, se Samaritanët janë një sekt heretik sipas judaizmit, por që Krishti i vlerësoi ata, sepse Samaritanët janë një nga sektet e para që u ndanë në judaizëm dhe nuk ndoqën judeit, por ndoqën vetëm mësimet e Mojsiut, Musait. Samaritanët sot jetojnë në Palestinë, në Nablus, dhe besojnë në Teurat, domethënë, por nuk besojnë në mësimet e mëpasme të judejve. Dhe Jezu Krishti kur erdhi, kush ishte mesazhi që i dha xifutëve? I tha që nuk ka popull të zgjedhur, nuk ka racë të zgjedhur, por të gjithë njerëzit janë njësoj dhe të barabartë para Allahut. Të njëjtën gjë bëri edhe profeti Muhamedi. Kur profeti Muhamedi hapi mesazhin e Allahut në Mekë dhe në Medinë, ai u ndesh me nacionalizmin arab, me kabilien arabe, me xhahilietin para islamik që njihet në Islam. Çfarë i thonin kurejshët Muhamedit? Se Muhamedi kur e predikoi mesazhin e tij, këtë mesazh ja jepte kujdo, ja jepte grave, të verbërve, të varfërve, pleqjve, skllëvërve, zezakëve, njerëzve pa dallim se kush ishin. Profeti Muhammed thoshte ma ferka bejna arabi wa axhami. Nuk ka dallim ndërmjet arabit dhe jo arabit, nuk ka dallim ndërmjet bardhit dhe të ziut. Dhe mesazhi që elita e Mekës në këtë kohë, kurejshët i jepnin Muhamedit, ishte që ti je profeti skllëvërve, ti je, domethënë, rri me këta zezakët dhe me këta fukarejnët, dhe atyre ja çon mesazhin, ndërsa ti nuk merresh me ne, kurse ne jemi elit, thonin kurejshët, se thonin ne jemi raca më e mirë, sikur thon këta nacionalistët shqiptaristë në ditët tona apo në kohën e Hoxhës, që thonin jemi Iliro Pellazg, edhe pse emrat e baballarëve të tyre i kanë Sabri, Mahmud edhe Mustafa. Të njëjtën gjë bënin edhe kurejshët. Kurejshët i thonin Muhamedit, ne nuk e pranojmë Zotin, sepse ne jemi një fis i famshëm, ti po ja çon këtë mesazh të varfërve dhe skllëvërve,
ti po na barazon ne me refugjatët, po na barazon ne me zezakët e Etiopis apo Abisinis, kurse ne jemi racë e zgjedhur, jemi më të fismit e arabëve, ne kemi këto simbolet apo zotat tanë, si kur janë Lati, Uzaja dhe Menati, si kur thonë këta Iliro Pellazgët, që kemi Skënderbeun, Non Terezën, Baton, Pirron edhe prallët tjera me mbret. Dhe mesazhi i profetëve kush ka qenë? Është që të përballet me këtë xhahilie, me këtë nacionalizëm apo kabilizëm, fisnorizëm, domethënë fjala kabila në arabisht do të thotë fis, domethënë, me këtë mburrje me të parët dhe mesazhi që sjell feja, sikur katolicizmi dhe ortodoksia në një farë mënyre, apo mësimi i Jezu Krishtit, por edhe mësimi i Muhamedit alayhis salam, është që gjithë njerëzit janë barabartë. Nuk ka dallim ndërmjet bardhit dhe ziut. Nuk ka dallim ndërmjet turkut, mongolit, katundarit nga tropoja që e mban vetëm për Iliro Pellazg, katundarit të Mirditës apo edhe katundarit të Kalabris. Të gjithë jemi njerëz të Zotit. Dhe dalim të komunistët. Çfarë bëjnë komunistët në Shqipëri pasi i shpallin luftë Zotit, shkatrojnë kisha dhe xhamia në mas dhe nis një inkuizicion kundër Zotit i cili bëhet në çdo rrënjë dhe në çdo segment të jetës shqiptare. Në emër të kombit, të partisë, të revolucionit, të Skënderbeut, të Iliro Pellazgëve, populli trim dhe heroik shqiptar, këtë e përdor me ironi domethënë, sepse kështu ishte terminologjia e kohës, i vërsulen xhamive, të cilat i quajnë institucionet të turko-arabëve, sikur i quajnë në ditët tona shumë ekstremist katolik xhamit tona, i vërsulen kishave, të cilat i quajnë të Vatikanit dhe të Athinës, dhe Zoti, Allahu, u shpall agjent arab, turk, grek, italian dhe mbështetës i imperializmit nga komunistët. Enver Hoxha në atë luftën ideologjike, Enver Hoxha, komunistët, se nuk ishte Enver Hoxha vetëm, apo nacional-komunistët, apo shqiptaro-komunistët, se ishin shqiptarë të këtë fundit, nuk ishin UFO ata që i shpallën luftë Zotit. Pra, shqiptaro-komunistët në luftën që ata i shpallën Allahut, Zotit, fesë në këtë kohë, nuk ishin vetëm. Nuk ishte Enver Hoxha i vetëm, nuk ishte partia e punës e vetme, po ishin gjithë. Ishin shkrimtarët, ishin mësuesit, ishin ushtarakët, ishin veprimtarët komunistë, ishin organizatat e partisë. Të gjitha këto organizma të pushtetit komunist ju vërsulën Zotit dhe fesë dhe e luftuan fenë në Shqipëri me të gjitha mjetet që ata kishin në mundësi. Organizatat e frontit bënin mbledhje, spiononin besimtarët që mbanin Pashkën, agjeronin Ramazanin, festonin Bajramin. Ti në kohë të Enverit mund shkoje në burg, nëse do t'i mësoje sure nga Kurani apo lutje nga Bibla fëmijëve të tu. Pra, Shqipëria u kthye në një vend nga më të tmerrshmit të botës, nga më të çmendurit. Dhe gjë për të cilën edhe sot pasi ka rënë komunizmi këtu në Shqipëri, shqiptarët akoma nuk po reflektojnë edhe të thonë se sa popull idiot jemi ne, domethënë sa popull psikopat jemi ne shqiptarët. Jemi aq idiot sa që i shpallëm luftë edhe vetë Allahu që krijoi dynjan. Lufta ideologjike kundër Islamit dhe fesë u shtri në çdo detaj. Ti propagandoheshe në shkollë që nuk ka Zot, që feja është agjent i feudalëve, i imperializmit, në librat e biologjisë, në librat e historisë, në librat e letërsisë, kudo sulmoi Zoti. Fëmijëve i mësojnë në shkolla teoria e Darwinit, që ja mësojnë akoma sot tek kësaj dite. I thonin që njerëzit kanë ardhur nga derrat dhe nga majmunët dhe nuk i tregoi që ne jemi krijesa të Zotit. Lufta u bën në çdo ind, në çdo qelizë të shoqërisë shqiptare. Prandaj sot tek kësaj dite ne shqiptarët jemi një nga popujt më kriminal, më ignorant që ka Evropa. Jemi populli që prodhojmë numrin më të madh të vrasësve, drogaxhive, kriminalëve që ka Evropa perëndimore. Jemi të tmerrshëm. Dhe arsyeja është se çfarë bën komunistët? Komunistët shkatruan moralin, shkatruan themelin që i krijon popujt.
lufta ishte aq e fortë sa që u detyruan njerëzit edhe kur lindin fëmijët e tyre, jo vetëm që nuk lejoheshin t'i bënin synet apo t'i pagzonin, apo t'i këndonin Kur'an, apo të bënin akika për fëmijët e tyre, por nuk lejoheshin edhe që të banin emrat e gjyshërve të tyre. Arsyeja pse emri im sot është Olsi, nuk është Abdullah, nuk është Osman, nuk është Hasan, nuk është Mustafa. Apo arsyeja pse shumë të krishterë që kemi sot në Shqipëri fjallabie nuk i kanë emrat Theodosi, nuk i kanë Theodori, por kanë emra ose Iliro Pellask, do me thënë Altin, Alban, e ku digjon, ose emra italian që i morëm si pasojë e influencës së imperializmit apo e propagandës italiane ndaj Shqipërisë në atë kohë, është sepse partia e punës i shpalli luftë fesë dhe në veçanti feja më e urryer që ishte feja islame. Unë kam lindur në vitin 1977. Ky ishte viti kur propaganda dhe lufta kundër fesë në Shqipëri arrin nga sukseset e saj më të mëdha. Do ta shpjegoj se si, por më herët duhet të them që në vitin 1975 regjimi i kohës, presidiumi i Kuvendit Popullor me një dekret i cili bëhet nga Telo Mezini dhe Haxhi Lleshi, vendoset zyrtarisht, domethënë që në Shqipëri do të ndalohen që të vëjnë emra njerëzit që kanë vështrime politike, ideologjike apo kanë mbiemra përçmues. Me pak fjalë, me këtë dekret të kuvendit të presidiumit të Kuvendit Popullor, edhe këtë tutje muslimanët ndalohen ligjërisht që të vendosin, por edhe të krishterët, emra që kishin kuptim fetar. Kuptohet që pati shqiptar që do vinin emra Angelo apo Elvis apo emra që ishin me apo Paul, që ishin me kuptime fetare, por nga që vinin nga perëndimi dhe perëndimi do të portretizohej si qendra e progresit, domethënë, këto u toleruan, por kur vjen muhabeti me shqiptarët, sidomos ata që jetonin nëpër qytete, se nëpër fshatra ku sistemi nuk arriti që të penetrojë si duhet, vazhduan që të vijnë emra musliman, por për ne që lindëm dhe jetuam në Tiranë, nuk lejohesh apo ishte shumë e vështirë që ti në gjendje civile ta emëroje fëmijën tënd me emra sikur Abdullah, Muhammed, Mustafa, Islam, Musliman, Hussein, Fuad, Mejid, Qerim e të tjerë, pasi këto emra shiheshin si emra prapanik. Partia e punës në atë kohë nëpërmjet librave, nëpërmjet literaturës, nëpërmjet shkrimtarëve, sikur Kadareja me shok, prodhuan edhe emra që ne sot i themi këta janë emra shqiptarë, domethënë, por që u shpikën në atë kohë, u shpikën dhe ju imponuan popullit në mënyrë që populli të largohej nga trashëgimia e tij osmane dhe islame. Pra ne brezi i ri shqiptarëve morëm emra sikur Arben, Bledar, Olsi, Artan, Dritan, Altin, Elvis, Klodian, Ilirian, Denis, Arta, Urani, Ermir, Renata, Flutura, Zana, Bardhi, e tjerë, e tjerë. Rasti më i mirë që më tregon këtë ndryshimin e egër dhe agresiv që bëri komunizmi, mund ta shohim fjallabie tek deputeti i parlamentit shqiptar Ulsi Manja. Ulsi, babai një quajnë Qerim. Pra emri i plot është Ulsi Qerim Manja. Babai emër turk, Ulsi emër modern, shqiptaris, nuk e ka Olsi, si duket ata ndibër nuk e shqiptonin do të gërmën o dhe ndoshta e kanë marrë u. Por emrat tanë të shqiptarëve sot janë dëshmi e asaj dhunës së madhe ideologjike, terrorizmit shtetëror, që nacional-komunizmi apo Shqiptaria komuniste i shpalli fesë në kohën e komunizmit. Një shkrim nga Ermal Hasimja, që e ka botuar para disa vitesh me titull Emra dhe identitete, përse nuk quhen besim, është një analizë shumë e mirë që ka bërë Ermali, tregon se si viti 1978, pasi ai kanë analizuar, domethënë, regjistrat e shkollës Sabahudin Gabrani, nëse nuk jam gabim, në Tiranë, tregon që në 1978 ishte kulminacioni ku
Në gjendjen civile, në shkollat e Shqipërisë, emrat Abdullah, Mustafa, Muhammed, Abdul Hamid, Osman, Sultan e të tjerë u zhdukën. Shqipëria po hynte në epokën e re, në epokën e njeriu të ri, sikur thoshte Kadareja, një nga ideologët e ideologjisë psikopate nacional-komuniste shqiptare, sepse komunistët e dinin se çfarë po bënin, dhe ideologjia e tyre ishte krijimi i njeriu të ri, i njeriu të realizmit socialist. Vazhdojmë në pjesën e dytë.